Atat Sali Berishës i ndalohet garimi. O Alesia, kjo nuk është politike në radhë të parë. Kjo është sulm personal. Nëse ju keni një vizion apo thoni diçka, unë gjithmonë i mbetem as Shiko, është, ju doni ta shisni të tillë, po nuk ta lejoj tani, jo, sepse të kam lejuar dhe herën tjetër dhe kam bërë gabim, nuk lejon ti, po po them vetëm jo, kaq. Qofse doni politik, politikisht, çka kërkoni kësaj partie, më politikisht, që futesh ti në këtë garë, çka kërkon? Unë kërkoj riformatimin e Partisë Demokratike. Po si pra si e kërkon, është a priori, më është a priori, mos kërkoni gjëra a priori. Nuk kërkojmë a priori fare, ne kërkojmë të drejtën. Po ça të drejtë pra? Statuti kësaj partie votuar nga anëtarët, që janë 10 anëtarë që kanë votuar. Edhe një, e drejta e këtij statuti ka mbaruar në shtator, nga po jo, shtatori deri më sot. Ka mbaruar mandati Sali Berishës. Po pra nga shtatori deri më sot, ça keni bërë më? Unë kam folur për sa i përket pjesës time, në çdo media për këtë fakt. Dhe kam shkruar nga shtatori deri më sot. Time, o zotri. Edhe një, nga shtatori. Ngusht kandidaturën time. Po pra, nga shtatori. S'ta lejoj të ma thuash fare, se po Nëse ti ke edhe unë ngusht, do të kishe një vizion që do ta çosh në gjykatë. Në shtator do ta çosh në gjykatë. Unë do hapat kur janë juridikisht për t'u ndjekur, jo kur thoni ju, po pse, dhe kur mendoni ju. Vjen mas 9 muaj. Po mirë më dakord atë, presin gjykatën mas 5 vjetësh. Do e kishit bërë ju, po dhe mbas 10 vjetësh. Mas 5 vjetësh, presin gjykatën mas. Ore, u po them edhe një herë, hedh kandidaturën. O zotri. Ça vizioni paraqit ti që të dalësh para demokratëve, atyre anëtarëve të partisë dhe të thuash unë do bëj 1, 2, 3, vizioni im është ky, ky, ky. Po që, po, po leje kjo është a priori, nuk është kjo, nuk është vizion politik kjo. Po vizioni politik i imi pa diskutim do i shpreh demokratëve në momentin që unë hedh kandidaturën, po kur nuk lejohem të garoj, çfarë programi do të ishte të shpalos? Të shpalos të ty programin. A ke hedh? Po ça është kjo më zotri? Po si dilke ti pa program? Demokratik botës programi shpaloset e demokratët, tek partia. Po ke demokratët pra ke partia. Po boll pra Po ça keni bo pra ke partia? E ke datën 28 sot edhe ke zgjedhjet Po s'keni bërë asgjë gjë më ke partia po them. S'lejoni ju të bëni se e keni uzurpuar, po boll. Kush ka uzurpuar më? Kush janë këta ju më, si po flet me mu? Pra, aty ka të drejtë që nuk e lejojnë, thotë. Se lejojnë, le të thotë, po jo se lejoni, po më drejtohet mu sikur se lejojnë. Po, Për mu le të flasin që keni që 90 në Partinë Demokratike, zotëri tani, dhe ju mos thoni që Si, po unë pse kam qenë. Pjesë aty. Dhe pse jam themeluesi i saj. Të lutem. Dhe duke ditur se çka ka ndodhur në atë parti. Dhe kur unë kam dalë në mes PD-s dhe kam thënë të parti e komandon Sorosi, këtu nuk ka votë, po ka votë të të bërët ju konkret, asgjë s'bërët. Stop ju, mos më thuaj mos stop. Se përdor. Votë të komanduar, këta zotrit nuk u nit fare. Nuk folën. Sepse kishin nga një post. Sot, prandaj them, kush është vizioni juaj? Nëse unë dola dhe hodha në treg konservatorizmin, Ti s'ke të asgjë në treg. Po s'merr vesh ti kajo, po se njeh ti atë, po nuk e njeh, po nuk e njeh. Po je dështak, po nuk e njeh, je dështak. Po nuk e njeh ti. Po çka ke hedh në treg? Po ku dëgjo ti? S'merr vesh nga politika. Ta thash edhe herë, nuk merr vesh nga politika. Prandaj je këtu të bërë zhurmuese. Si e politikane. Bën zhurmuese. Po je këtë tash më na bën tash. Asgjë s'ke bërë, je dështak. Treg. Ti se një politikë, s'ke bërë gjë, një gjë, një gjë s'ke bërë. Ti s'ke bërë Po në qiti shkajti dhe me të shkajti kujto ti që do mbulosh gjithçka. Po rrerë, se s'merr vesh ti. Ti s'ke bërë asgjë. Po si e vogël ti dishti se ç'kam bërë mi gocë. S'merr vesh ti këto. Se atë që thua që ti s'ke bërë asgjë, e di fal, do të them vetëm një gjë. Të gjithë ata njerëz që shohin dhe që mua më njohin jo në efektin e pozicionit shtetëror apo partiak. Ti s'ka si efekt. Edhe herë. Jo në efektin e as shoqëror. Po pra, Shoqëror është një njefti, po po e ditë. As shoqëror. Po po ta kishit do po ishit i spikatur, zotëri, nuk jeni i spikatur, ju. E kemi gjithmonë? Ju, po. E kam shumë... Ça thu? Nuk na shpia pas ignorancën totale, jo, jo, ignorancën totale keni ju. Ishte një farë, i farë kulturë, po, e keni ju ignorancën totale, prandaj keni 30 vite që dështoni, ndaj ndaj për 30 vite ti mua dhe unë s'paskam. O zotëri, po po të kishit. Po të gjithë ata të që ta dëgjojnë këtë fjalë ta vë një zero me xhuf, ja po ta them zero me xhuf. Zero jeni ju që nuk përfaqësoni asgjë. Nga ky moment ke zero me xhuf nga opinioni, jo nga unë, jo. Që nga unë e ke, ke, po e ke nga opinioni. O zotëri, ju nuk përfaqësoni asgjë. Po s'përfaqëson ti asgjë, me çfarë përfaqëson ti absolutisht asgjë. Ti nuk përfaqëson asgjë. Çfarë përfaqëson? Unë përfaqësoj. Ti më çi çfarë përfaqëson? Unë përfaqësoj rinin, ju nuk përfaqësoni asgjë. Kë rini përfaqëson ti? Ju nuk përfaqësoni asgjë. Kë rini? Ju keni 30 vite që vini këtu dhe i bëni fresk Sali Berishës. Po kë rini përfaqëson? I ke bë fresk kësaj partie se ke pas postin. Deri dje kishe posti bëj fresk. Sot te. Ju çfarë po bëni ju? Çfarë bërët ju? Sot ke dal kundra. Ti çfarë bëre? Sot ke. Po pra kur unë i kam bërë ti ishe ke partia. Fleje ke partia. Jo, jo, fleje ti te partia po dhe vazhdo fle. Se ti je mësuar të fleje te partia. Jem mësuar ç'është partia. Diskutime në kontekstin personal nuk është Jo, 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 jo.